A lejohet të bëjmë operacione plastike, për shembull hundën? Shejtani është zotuar para Allahut të Lartësuar duke thënë ndër zotimet e tij wala amurannahum fala yughayyirunna khalq Allah. Dhe unë, ka thënë shejtani, do t'i urdhëroj ata që të ndryshojnë thotë krijimtarinë e Zotit. Në Islam është e ndaluar që njeriu të ndryshojë pra krijimin e Allahut të Lartësuar. Pra për shembull, e ka hundën, e ka kriju i madhi Zot në formën më të mirë. Njeriu për zbukurim bën operacione. Këto janë të ndaluara. Por, nëse për shembull ka pësuar një aksident dhe do ta kthejë pra hundën ose varet veshët ose pra në origjinë, nuk ka problem. Ose për shembull shkaqe shëndetësore, frymëmarrja e tjerë, pra kjo nuk ka problem. E nëse e bën për zbukurim, kjo është e ndaluar dhe edhe profeti sallallahu alaihi wasallam pra përmend në hadith që e ka mallkuar, kështu që Zoti na rujt dhe na bëftë prej atyre që i përmbahen urdhrave dhe mësimeve të fesë. Amin.